Ok, përshëndetje, jemi këtu sërish në këtë video, po bëjmë një ritransmetim sepse patëm disa probleme teknike, po tashmë jemi rikthyer dhe besoj çdo gjë do jetë ok. Pra, siç po thosha në më parë, kemi në plan të nisim një seri videosh të re, të cilën e cila është dedikuar tek një nga evenimentet që pritet të ndodhi tani në muajin e gushtit, i cili është evenimenti i tecëve lëndrues të cilat pritet të vinë këtë muaj. Së bashku me mua këtu në live kam Lavdosh Fërunin, i cili është ambientalist dhe është marrë me shumë çështje sociale të kësaj natyre, kështu që nuk dua të humbas kohë dhe dua të futemi direkt në temë të diskutojmë mbi këtë ngjarje që pritet të ndodhë shumë shpejt në Gjirin e Vlorës, çfarë do të thotë, specifikisht për Gjirin e Vlorës, për banorët aty, për turizmin etj. Etj. Kështu që Lavdosh, pa humbur kohë, dua të dëgjoj pak lidhur me opinionin tënd në këtë çështje. Si e gjykon këtë situatë? Situata mendoj që është dramatike, edhe pse dje kryeministri bashkë me ministrin e infrastrukturës edhe të energjisë e trajtuan si një projekt interesant që do të bëhet këtë triporti bashkë me themi komunitetin e peshkatarve aty që mund të vërtet mund të bëhet diçka më e mirë dhe më interesante. Por ndërkohë si kalimthi u konstatua ajo që është thënë edhe më përpara që këtu do vinë edhe dy anije që do prodhojnë energji. Po. Në fakt nëse do vinë dy anije, njerëzit në det i mirëpresin anijet, sidomos edhe kur janë me pushime, jep një lloj atraksioni turistik, gjithë planit të një plazhi të caktuar, siç është rasti i Vlorës, dhe ankorimi dy anijeve është një gjë shumë interesant, por ka një por të dramatike këtu, në rastin e Vlorës, për arsye se këto anije që do vinë, do të jenë një lloj përbindshi nga pikpamja e energjisë që ato do të çlirojnë, energjisë dhe ndotjes bashkë me energjinë. Për arsye se kapaciteti është shumë i madh, është 114 megawatt dhe ajo që është më e keqe që qytetarët nuk e dinë akoma për arsye se fatkeqësisht PR-i i kryeministrit edhe i ministres energjisë është sofistikuar mjaft. Edhe kanë arritur të japin një imazh që aty do ankorohen dy anije të bukura ndërkohë kur do digjet naftë me sasi shumë të madhe. 600 tonë në ditë naftë do digjen aty. Okay. Dhe çfarë nafte? Naftë bruto, që është një tmerr. Dhe më lejo para se të bësh pyetjen e radhës, të jap një krahasim të thjeshtë për qytetarët, se çfarë të digjin 600 tonë. Në fakt secili mund të bëjë një llogari vet. Do, pra, këtë 600 ton naftë të shpërndajnë në makina, në sa milion makina i bie të shpërndat dhe të përshkojnë. Unë kam bërë një logaritje për Vlonjatët, për distancën nga Sheshi Flamuri deri në Skel, në bulevardin e famshëm të Vlorë Skel, është e barabartë kjo sasi nafte, sikur në një minutë, aty të kalojnë atë shesh 200 dumduma. Kemë parasysh ato dumdumat në një minutë të përshkojnë këtë distancë, 200 thash, bëra prap një lapsus, e bëra dhe një lapsus para disa ditësh, në një video që bëra, janë 2000 dumdumat të tjilë të kalojnë, të parakalojnë aty në një minutë. Kjo është imazhi që do të, jo vetëm imazhi, po edhe ndotja eksplozive që do të ketë aty për gjithë banorët. Pra, për të kuptuar, do më thënë, aspektin sasior se çfarë do të thotë kjo sasi djegje nafte. Por, çfarë doja, për shumë, le të themi, po bëj pak kundër argumentin tani këtë rast. Kam diskutuar me shumë personat të cilët janë skeptik edhe për dëmin që kjo krijon. Pra, ka njerëz të cilët thonë që okay, let vi kjo gjëja, sepse jemi në krizë energjetike dhe fundja fundit bileska dhe argumentet të tipit Vlora ka marrë fund si vënd turistik, kështu që s'na intereson shumë me gjërat i tipi. Pra, çfar duhet kuptojnë njerëzit përsa i përket dëmit që kjo pritet të kryoj në ambient, si vepër?
Jo pa qëllim përmenda rastin e Krasova, pra këtë ndoti që do të krijohet aty, me ndoti që do të krijohen ditë makinat të vjetra. Unë përmenda edhe egzagjerova pak, duke thënë dum-duma, në kuptimi që njerëzit e kuptojnë, çdo njeri që edhe ata që s'kan makinë, po edhe ata që kanë makinë pa dyshim, e kuptojnë se ç'është ndotja, sidomos e një nafte jo cilësore, ha, që të digjet. Pra një makinë vetme krijon turbullir, nëse njerëzit aty në atë ambient afër asaj ku çfryn ajo makinë. Po të çfry një super makineri, domethënë ndaj të djegi 600 ton naftë në një ditë është e jashtëzakonshme në kuptimin. Pa. Dhe duhet përmend këtu një detaj, ha? Po. Është shumë i rëndësishëm që jo pa qëllim ka një ligj për këtë. Po. Dhe ndryshe nga ligjet e tjera, në këtë ligj parashikohet që nuk mund të operohet nëse nuk është informuar publiku dhe nuk ka marrë pjesë ky publik në këtë vendimarrje. Po. Gjë që në këtë rast nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur. Dhe kjo nuk është e rastësishme. Nuk është e rastësishme. Kjo është për të parandaluar investimet të tilla që krijojnë ndotje shumë të madhe në ambient. Dhe në rastin konkret, në atë që quhet vlerësimin ndikimit në mjedis, ekspertët llogarisin një distancë, një rreze 50 kilometra nga pika ku gjenerohet, ku digjet kjo ky karburant. Okay. Dhe 50 kilometra, domethënë afekton në mënyrë totale gjithë qytetin e Vlorës. Dhe pa dyshim plazhin dhe detin, dhe jo vetëm marrin, por edhe ujrën, detin e Vlorës, i cili është aktualisht njëhet si një det me cilësi të lartë, dhe pa dyshim edhe tokën fshatrat që janë dhe përovën, zvërnec, nart, që kanë gjithë dhjetë gjithë. Po, dhe kjo është një pjesë interesante, me se kam parë që pra në fund, është dhe afër, shumë afër, do pra një zonë të mbrojtur, lagunës Nartës, Zvërnecit, do më thëmë pra, është gjëja që më bën mua personalisht si qytetar, më bën për goxha për shtypje është që është shumë afër këtyre pikave, të cilat janë të jashtëzakonshme, sepse unë kam shkuar dhe i kam parë me sytë e mi, madje isha së fundmi që pash pelikanët atje, dhe ishte goxha experience of a chance. Po, aty ka shumë shpend migrator, flamingot janë më të famshme, flamingot. Dhe pa dyshim edhe shumë shpend të tjera. Naturisht pasuria e lagunës është e madhe, na pipamje biodiversitetit, kjo është e njohur, dhe afektohet drejt për drejt nga sedimentet që do të ndodhin nga emetimet e këtij supertesi. Po. Kjo është e konfirmuar, njihet zyrtarisht kjo. Kujtoj këtu që në inspektimin që ka bërë paneli inspektimit i Bankës Botërore 15 vjet më përpara, e ka konstatuar këtë gjë që afektohet laguna e Nartës. Padyshim laguna është me ndjeshmëri më të madhe, po zona shumë e gjërë, dhe kjo është konsideruar si shkelje, por atëre u tha që poteci është bërë tani dhe s'kemi që bëjmë, thjesht do përpiqemi të zbutim efektet sa të jetë e mundur e kshumë rrallë. Për tesin që ekziston aty në Vlorë, por që fatmirësisht nuk ka punuar, dhe naturisht kjo është shumë herë me keqë, për arsuj se ai tec i Vlorës, nëse do punonte, ishte me naftë, me cilësi naftë lehtë dhe me gaz. Pra, duhet ta theksoj këtë edhe, ai që shtet me gaz, se tani thonë që do bëhet me gaz, po ai është me gaz. Është me gaz. Dhe në këtë këndvështrim, këtu jemi në një situatë shumë kritike. Dhe se ndoshta koha është e reduktuar, duhet përmend një fakt shumë të rëndësishëm. Pra, kemi të bëjmë me një dhunim të ligjit për mjedisin, në ratë partë të konventës a Arusit, që kërkon informim dhe pjesmarit publik, pra nuk mundet pa bërë disa debate me një publik të gjërë në Vlorë të pak në atje ku do bëhet, të merit një vendimi tjilë. Dhe vendimi është marë,
është marrë në shkelje, pra nuk kemi një vlerësim të ndikimit në mjedis që do diskutohet në publik, nuk ekziston një mendimi ndikimit në mjedis, kjo është shkelje ligjore dhe unë këtu duhet të t'i kujtoj qeveris, t'i kujtoj kryeministrit që po bëjnë një gabim të madhë, për arsye se dhe madje, ky gabim është për analogji njësoj me çështjen e inceneratorëve. Edhe inceneratorët u bën gjoja emergjencë, emergjenca ka 7 vjet nuk është zgjidhur akoma, që në 2014-ën dhe natyrisht jemi në një situatë ngjashme shumë shumë problematike. Pra, kemi një sër shkeljesh, aq më tepër shkelje ligjore, pra që e interpretova me aq më të rëndësishme që ka të bëjë me pjesëmarrjen e publikut në këtë vendimarrje, pra në takimet që duhen bërë aty. Por e kemi të pranuar që standardet, domethënë kjo është thënë të paktën që do jenë me standardet e Bankës Botërore. Në fakt, ne nuk mund të operojmë me standardet e Bankës Botërore, ne si vend që kemi aq më tepër që u hapën edhe negociatat, ne duhet të zbatojmë vetëm legjislacionin e Bashkimit Evropian. Dhe standardet e Bankës Botërore nuk janë shumë, shumë më të ulta se sa këto standarde. Ne janë të papranueshme për Shqipërinë, realisht. Aq më tepër të papranueshme për gjirin e Vlorës. Është në tërësi ka një mori shkeljesh që unë mendoj që qeveria duhet të reagojë dhe duhet të heqë dorë sa më parë të jetë e mundur, mos të arrijë problemi me revolta të qytetarëve, kur të konstatohet ndotje që ne po themi tani. Pra, njerëzit akoma nuk e kanë shumë të qartë ndotjen, por nëse ajo do të ndodhi, pra nuk kemi të bëjmë me një tec kështu shumë sofistikuar si që ka bota, kemi të bëjmë me një tec realisht që në informacionet që kemi, e keni vënë edhe juve këtu në ekran, është një tec i prodhimi 97-ës, që është aktualisht ndodhet ose është duke lëvizur drejt Vlorës nga një vend i botës tret që normalisht nuk është edhe një lloj ofendimi për Shqipërinë që kjo të ndodhi. Të marrësh një tec nga Bangladeshi, ta sillësh në Shqipëri që pretendon që është në Bashkimin Evropian tani, është edhe një fyerje veç gjithë këtyre probleme që ka të bëjë me ndotin e tjera tjera. Dhe mund të e kam përmendur dhe shumë shkurt të përmend edhe anën ekonomike. Pra jemi në një disaster, në një fatkeqësi vendimarrje që të paguajmë një qira gati 100.000 euro në ditë, 94.000 euro në ditë për të ndotur vendin, për të ndotur plazhin, për të shkatruar ekosistemin, për të përzëm plazhistët nga ato të pak ditë pushimi që kanë arritur të menaxhojnë në gjirin e Vlorës. Dhe të paguajnë 100.000 euro në ditë është maramëndëse dhe papranueshme. Për arsye se me këto 100.000 euro në një ditë, po të llogarisësh për 2 vjet, për 730 ditë, i bie që 73.000 familje të kenë të instaluar një kilovat në orë energjie, e cila është një sasi energjie bazike për çdo familje. Dhe kjo 73.000 kilovat, do më thënë të instaluar, pra, është i barabart me 73 megavatorë që do të prodhoj kyteci që do ndosi, do shkatroj Vlorën, është e njëta ekuivalente. Dhe në këtë kontekst, nëse, pra, thamë si kur këto euro, këto 100.000 euro që do jepen në një ditë, një kompani e caktuar për të maksimalizuar e fitimet e veta, po të jepishin familjeve, do të ishte një lumturi e madhe dhe për këto familje që për 30 vjet do të kishin një energji falas. Dhe nuk e di, do më thënë, unë do doja shumë nëse ju do të keni mundësi të ftoni në një person nga autoritetet shtetërore që kanë marrë të vendim, qoftë edhe ndoshta nëse arrihet të bëhet edhe një debat sigurisht me vetë zonjën Balluku, si shoqëri civile do ta mirëprisin. Përpjekja do ishte do bëhet pa diskutim se sa do pranohet nga
personat fjalë nuk e di, po përpjekja do bëhet pa diskutim. Pra, si shihet kjo situatë? Pra, është kemi dëm ambiental, pra dëm mjedisor të jashtëzakonshëm sepse jemi në një nga zonat më të pasura me biodiversitet më të pasur në Shqipëri. Kemi dëm të turizmit sepse rreth rrotull gjithasaj zone kemi pra gjithë ato plazhra fantastik dhe siç e përmendët dhe juve, pra është kemi të bëjmë me njerëze prej 50 km, në mos e dëgjova gabim? Po po, pra, saktë. Kemi të bëjmë me njerëze rreth 50 km, e cila pritet të ketë ndikim të drejtë për drejtë. Kemi dhe faktin pra që nuk bëhet fjalë thjesht për gaz të lëngshëm si e kanë shitur deri tani, po bëhet fjalë për naftë të rëndë, pra e cila dëmi është i padiskutueshëm dhe së fundmi bëhet fjalë, pra nga informacionet që kemi marrë deri sot, bëhet fjalë për dy tece lëndrues të cilat vijnë nga Bangladeshi që janë të vitit 97 me teknologji shumë të vjetër që as Europa nuk e pranon më si lloj teknologjie. Sakt? Jam po shumë sakt, ka elemente pafund. Po. Një element që në këtë marrëveshje konsiderohet si një avantazh është që mbas 2 vjetësh që ky do djegi pafundësisht tonelata nafte, do të ngelet Shqipërisë ky aset. Pra ky shitet si pikë e mirë, si pikë fort gjasme. Si avantazh, por si avantaj. Në fakt do duhet një kosto ekstra pasaj për ta demontuar, për ta çuar për skrapë dhe këtë tecin. Që duhet shkoj për, do më thënë, më përpara duhet shkoj për skrap teci ekzistus në Vlorë, që të hapi atë hapësirë për turizmin që gjeneron të ardhura bazike për vëndin tonë, dhe dhjetë përqindja GDP-së që ka turizmin në vëndin tonë, dhe kjo gjë duhet bërë. Dhe nga ana tjetër, ajo që nuk po bëhet, ndërkohë kur për çështjen e energjisë, sot një gjove një lajmë, kryeministri i Spanjës autorizonte gjithë punonjësit publik që të heqin kollaret për të kursyer energjinë. Pra, të mos rrinë me kondicioner, administrata, të shpenzojnë pafund gaz, por të përshtaten të kursejnë energjinë. Edhe duhet një sasi për Shqipërinë 10% mendohet që kapaciteti mbulon kjo, 10% mund të kursejnë qytetarët, por nuk kam dëgjuar nga autoritetet që t'i thonë qytetarëve, të nderuar qytetarët të vendit, kujdesuni që të kursejnë sa më shumë dhe të mundur. Kryeministri Gjermanisë thoshte që të kemi kujdes të harxhojmë më pak kohë në dush për të kursyer energjinë e kështu me radhë. Pra, gjithë bota flet për kursim, nëse flasim për kursim. Gjithë bota flet për energji fotovoltaike, që ka një rritje dhe një çmim fantastik. Dhe këtu, këtë e dinë dhe shqiptarët, se ne e përgëzuam qeverinë kur anonçoi tenderin që kompania franceze fitoi tenderin për fotovoltaike në Karavasta me kapacitet 100 megawatt dhe me çmim 24.89 euro për megawatt orë. Dhe duart rokitim këtë gjë, ndërkohë kur ky teci minimalisht do ta ketë 170 euro për megawatt orë çmimin. Pra pse mos të investohet ndjeshëm? Pse mos investohet edhe tani në kohën e sotme? Teknologjia ka arritur që investimi fotovoltaikëve të shpërndahet në mënyrë masive nëpër familje. Pra familjet janë edhe prodhues edhe konsumator. Dhe është ky termi që tani nuk është akoma i njohur në Shqipëri, prosumer. Prosumer, do më thënë, edhe prodhues edhe konsumator. Nuk flitet për këtë gjë. Ka dhe bariera, ka kufizime burokratike për këtë gjë, për ta penguar, për arsye se duhet shkojnë ke industrie naftës, ndërkohë kur Shqipëria sot duhet të jetë krenare që është një vend 100% me energji të rinovueshme dhe duhet ta promovojë këtë gjë. Dhe duke e promovuar mund të gjenerojë edhe më shumë fonde nga Bashkimi Evropian e kështu me radhë. Pra është vendi i parë në Evropë, të pakta në botë të cilat janë me 100% energji të rinovueshme. Nëse nuk llogarisim tecin që nuk punon aktualisht. Kjo sigurisht duhet, teci që nuk punon duhet të shkojë për skrap, për zero, edhe pse këto i japin 10% nga teci, aty ka dhe korrupsion ka i tec, por kjo është një temë tjetër, e kemi trajtuar të gjë. Fakti që s'punon
është konstatuar nga Banka Botërore, investigimi Bankës Botërore, vetë ajo që është financuese, e ka investiguar vetën e vetë dhe ka konstatuar që aty ka korrupsion, kompania ka paguar kompani konsulente për të favorizuar atë e kështu me radhë. Por nuk është agenda ime kjo gjë, ka institucione që duhet tek pjesa e korrupsionit. Një nga komentuesit bëm këtë pyetje, pra Olsi Koreta. Është e qartë që kosto pra aq e lartë është e pajustifikueshme edhe në krahasim me energjitë të tjera. A kemi të bëjmë potencialisht me një akt korrupsioni ku paratë shkojnë tjetër kund në këtë rastin e tecit lundrues? Si mendon? Nuk mund të bëj asnjë koment për këtë gjë, për sa kohë nuk kam një fakt. Unë supozoj në këtë rast, po, nuk ka korrupsion. Nuk ka korrupsion. Ajo që është evidente, është nëse nuk ka korrupsion, është një pavësi totale vendimare nga qeveria shqiptare. Qartë. Kjo është ajo që do ta përkufizoj pra kjo është alternativa. Pra alternativa është pavësi menaxhimi në këtë rast, sepse... Pavësi, kjo është termi më evident, më i dukshëm, më i but për këtë çështje. Se mund të ketë... Do dalin gjëra, unë jo pa qëllime përmenda që mua më duket nga mënyra si procedohet nga procedura të paktën minimalisht, nuk po llogaris, domethënë pa aftësinë llogaritje etj. Mua më duket diçka si çështje incineratorëve. Dhe dëshiroj që në kohën e sotme pra ka ndodhur një çështje shumë skandaloze në këtë vend, dhe po mos i përsërisim skandalet, pra mos të flasim pas 5 vjetësh, ma 10 vjetësh, do më thënë, sa keq u bë atëre, para 10 viteve, se është gjithë informacioni, është i vlefshëm edhe për qytetarët, edhe kjo sofistikimi i propagandës qeveritare mund të ambuloj vetëm përkohësisht një çështje e cila është në dëm të opinionit publik dhe të perspektivës së vendit. E qartë, e qartë. Pra, okay, kjo është, le të themi, një përmbledhje e situatës aktualisht, dhe kemi pas dhe disa komente, persona, si puna Ilda Piroli, në këtë rast thotë që duhet ngritur një peticion kundra këtij vendimi shkatrues dhe egoist. Unë jam dakord, ndoshta duhet bërë një peticion lidhur me këtë gjë, për të krijuar edhe një sensibilizim të mëtejshëm lidhur me çështjen. Përsa i përket... Mund të thende? Pa tjetër, sa desha të thoja, pra, përsa i përket sa e qësja ka diçka tjetër që do të shtosh para se të shkojmë drejt fundit këti emision? Sigurisht, ne tani në këtë sezon që... kjo është një tjetër gjë, zakonisht në këtë sezon e pushimeve, në gusht sidomos, bën shumë afera. Bën shumë afera. Dhe edhe kjo është në këtë vazhde, edhe kjo gjë që po bëhet tu. Mediat janë në pushime, dhe qeveria është në pushim, parlamenti është në pushim, absolut. Por ne si media sociale, shqyre kemi këta apsirë, që të komentojme qytetarët, dhe ajo që duhet të theksoj është që edhe të kujtoj një herë, zi që ka pasur një lëvizit fuqishme në Vlorë, Aleanca për mbrojtjen në gjirit Vlorës, me shumë sukses shmangu ato përbindshin e nafsilëcit Ambo, që do të shkarkon të 800.000 fuqi nafte në dit në gjirën e Vlorës e kështu me radhë. Dhe kjo aleancë po ringrihet në informacionin që kam unë, njerëzit po organizohen, po ringrihen për ta kundërshtuar këtë gjë. Por, e gjithë ideja është mos të avancojmë me kontrata, që pasaj të kemi dhe detyrime si shtetë për t'i shlyer këto kompanit, se këto kompanit e më dha, do më thënë, e kanë asin në nëmëng, gjithmonë për ankimim në shka ndërkomtare, në gjyka ndërkomtare, dhe të marin brapsh leket që ata kënë menduar t'i marin, edhe nëse dështon projekti. Pa. Dhe kjo dihet se ka ndodhur, ka dhe një eksperiencë për këtë, dhe nuk kemi fillestar edhe në këtë çështje të kapitalizmit që po ndodh në Shqipëri. Qartë. Pra, kemi dy pika, në fakt desha të prekja para se ta mbyllim. Së pari kemi një koment tjetër nga live, pra Ermal Pylla thotë çfarë mund të bëjmë për këtë konkretisht dhe si mund ta ndalojmë këtë katastrofë. Pra, çfarë kemi në dorë konkretisht? Ne si qytetar, pra
të bëjmë në mënyrë që ta parandalojmë të gjë sa jemi ende në kohë, sepse në fakt jemi shumë afër këtij kësaj ndodhie. Nëse do t'i përgjigjem unë. Po, okay, mund t'i jap një po pyes juve. Shoqëria civile ka nevojë të organizohet dhe të reagojë, është totalisht demokratike, me forma nga më të ndryshmet. Ky grup nismëtar për ringritjen e Aleancës për mbrojtjen e Gjirit të Vlorës është në momentin e krijimit, duhet krijohet pak më shpejt dhe personi mund t'i adresohet shumë shpejt, besoj do të ketë edhe kontakte për këtë gjë dhe t'i adresohet për të bashkuar qytetarët, zëri i gjithë qytetarëve dhe vullneti i tyre për të arritur një zhvillim ashtu siç duhet, jo një zhvillim kaotik edhe me sens korruptiv të qartë, që është evident në Shqipëri, ti bashkohen kësaj lëvizje dhe ta kundështojnë këtë vepër sot, duke filluar që nga sot, që nga ky takim që ju po bëni. Saktë. Siç e thatë edhe ju. Dhe personalisht çfarë ketë edhe të tjera. Personalisht çfarë do shtoja është gjithashtu e di që duket pak, por shpesh herë ato sherzet, ato shpërndarjet, pra ne kemi tek Mjedis Civikal kemi ndarë shumë informacione, shumë video, artist të cilën do ta kemi gjithashtu të ftuar nesër, do jetë ka bërë një video të jashtëzakonshëm, të mrekullueshëm që shpjegon gjithë këtë situatën. Ju ftoj ta shihni atë video dhe ta shpërndani sepse besoni apo jo, gjitha këto shpërndarje, të gjitha këto le të themi zgjerime të këtë kësaj çështje dëgjohen diku. Pra unë jam i sigurt që personat të cilët janë përgjegjës për këtë e kanë vënë re që po fillon dhe po ngrihet një lëvizje qytetare. Kështu që çdo komunikim ka vlerë, ka rëndësi dhe sigurisht pasaj kur të kalojnë në teren edhe të mblidhet me këtë aleancën që po diskutoni dhe juve, do jetë e mrekullueshme që të bëhet. Dhe kjo më çon të direkt tek pika e dytë dhe ndoshta e fundit sepse ja vlen ta mbyllim për sot, që është personalisht kur isha në teren në Vlorë, vura re një plogështi të jashtëzakonshme nga qytetarët. Dhe specifikisht edhe nga studentët që pritet normalisht kanë energjinë më të lartë. Nuk ta shpjegoj unë këtë shumë shkurt. Këtë dua të di, pra, mendon se thjesht nuk janë të informuar apo mund ka diçka që nuk shkon aty në teren. Është jemi në një situatë as mos ta shkoni në përmend që qytetarët e Vlorës janë qytetarë janë inaktiv, janë pa seder e kështu me radhë. Kjo do të duket në ditët e ardhshme, reagimi i tyre. Po. Është thjesht jo vetëm mos informim, që është totalisht errësirë. Dhe këtu duhet të përmend edhe mediat tradicionale që nuk janë marrë me këtë çështje, nuk e kanë trajtuar këtë çështje. Drejt. Po. Vetëm se kanë dhënë atë që ka thënë kryeministri dhe ministrat, të cilët siç e përmenda janë të sofistikuar në propagandë që bëjnë. Pra jo vetëm që nuk informojnë, po edhe dezinformojnë. Kur thot kryeministri për shembull që teci është me gaz, është një dezinformim i jashtëzakonshëm, ëh, dhe njerëzit në Vlorë thonë që do jetë me gaz, se kanë dëgjuar kryeministrin. Pra, jemi në një situatë propagande intensive, jo vetëm mos informim, po edhe propagande në të kundërt. Pra, siç e përmenda edhe në fillim, pra dje u tha që do vinë dy tece që do përprodhojnë elektricitet. Sikur do merrin ajër dhe do nxirrin dritë nga ajri. Normalisht po të ishte një eolik, një mulli ere, edhe mund besoj, po që një anije tecë që punon me naftë dhe do prodhoj energji nga ajri, si që nën kuptua, pra nuk përmend se me qa do digjet aty. Do digjet 600 ton naftë në ditë, naftë bruto, mazut. Kjo është një çmenduri e radhës, e qeverisë dhe unë besoj, kam besim, bile, dje u surprizova pak, se unë mendova që e kishin fshirë nga agenda këta, e kishin anulluar. Në të fshet, po, e qartë. Po nuk e kishin anulluar, të regohen dje që, po, vazhdojnë aty me iden që njerëzit janë në pushime dhe nuk e kanë mendjen ke
kjo lloj sipërmarrje që domethën ndoshta guxojta quhej afer. Dhe në fakt, nga çka kam dëgjuar nga teoritë e mëparshme që ke përmendur, kjo gushti zakonisht është koha perfekte për të bërë lëvizje të tilla, sepse njerëzit janë në pushime, janë të hutuar, nuk e kanë mendjen, e kanë mendjen të relaksohen nga viti, nga një vit pune dhe normal, është normal. Dhe këto momente pra, janë momente shumë kritike për të bërë lëvizje të tilla, nëse nuk është faji njerëzve që pushojnë, është faji qeverisë që merr vendime fshehurazi në një periudhë që nuk duhet i marrë. Pra, domethënë edhe vendimarrja duhet relaksohet me të, nuk mund të marrësh vendime ti drastike. Dhe këtu mund të përmend edhe një detaj të vogël për Vlorën. Nuk është fjala vetëm për këtë tetës. Ne kemi bërë një dy emisione bashk, më duket, këtu kemi DCTV që e kemi quajtur Gozhdin Nasradinin të tetësin e Vlorës. E kemi quajtur që 15 vjet më përpara, 17 vjet më përpara Gozhdin Nasradinin. Se kjo kompania që do sjelli naftën dhe do djegi naftën aty ka plane për të marrë me tecin, për të bërë ca tece të tjera aty, për të sjellë një terminal gazi që do furnizojë gjithë Ballkanin. Dhe po llogarisja, nëse kjo ndodh, për shembull kjo çështje e terminalit gazi që do furnizojë gjithë Ballkanin, aty në pyllin e Sodës, që tani është një pyll relaksues për njerëzit, do të kalojnë çdo një minutë një trailer, një trailer që do shpërndahet. Pra, është një tmerr që nuk e meriton Vlora, domethënë është një gjë që unë besoj, në momenti që qytetarët e Vlorës, po edhe gjithë shqiptarë, do jenë të ndërgjegjësuar mjaftueshëm për këto plane, këto plane do të anullohen. Edhe do të, në vend të tyre, do të vendosen plane të tjera dashamirëse me mjedisin, sidomos energjitë si ka pasur e, në fakt disa iniciativa të mira. Pra, pa dyshim, pra, pra situata nuk është totalisht e zezë, është thjesht duhet pra duhet të identifikojmë probleme dhe gabime të mëdha si puna e kësaj dhe të tërheqim sa jemi në kohë, sepse realisht ka dhe iniciativat pozitive të cilat janë bërë kundrejt energjisë, pra fushës e energjisë, kështu që nuk është çdo gjë e zezë, pra është edhe më e mira është që kemi alternativat, kështu që le të fokusohemi dhe të shkojmë drejt atyre alternativave të cilat janë edhe më të lira, edhe më të mira për ambientin dhe sigurisht më të mira për ekonominë shqiptare. Lavdosh, mendoj ta mbyllim për sot. Të falenderoj për kohën. Falenderoj gjithashtu dhe komentuesit, të cilët dhan opinionet e tyre këtu në komente dhe bën disa pyetje. Sërish do jemi në ditët në vijim, duke filluar që nga nesër, të diskutojmë për këtë çështje dhe të zgjerojmë më tej këtë çështje derisa të mundemi, derisa të kemi një ndikim konkret për sa i përket kësaj. Po mund të them se në ditët e ardhshme do të ketë shumë persona të tjerë që njohin më mirë edhe Vlorën, edhe çështjen e llojit të teceve me naftë kështu me radhë, dhe ekspert që do flasin për këtë gjë, për të qartësuar sa më mirë të jetë mundur situatën. Faleminderit dhe juve. Faleminderit, gjithëve. Mirupafshim.